Mi më bërma da shumë ishë, jemi së bashku live në report të vë me emisionin pa gjurëm, si që do më rëmjë ora 19. Do të jemi në këtë pjesë të parë, misërin e një nënë 22 vjeçare nga Vlora. Por më shumë detaje, ndisht një insertin dhe rikthehemi në studio. Brunilda Hajrulla dhe Leonard Laza e lidhen së bashku që kur Brunilda ishte ende në shkollën e mesme. Nga kjo marrëdhënie, që në fillim diçka nuk shkonte. Si duhej, Brunilda nuk ishte mësuar për Leonardin, që kjo ishte një marrëdhënie paralele, pasi ai ishte i martuar një vit më parë, martesë nga e cila ai kishte edhe një djalë. Por kjo nuk i pengoi ata, që në një kohë që Brunilda mëson se ishte e shtatzën, të dy vendosin të emigrojnë drejt Italisë. Edhe kështu ndodhi, çifti zhvendose në shtetin fqinj për të qëndruar rreth 6 muaj atje. Më pas, Brunilda lëviz drejt Anglisë ku Leonardi kishte të vëllan, ndërsa vet Leonardi qëndron në Itali. Brunilda akomodohet për pak ditë, për të regjistruar si kosovare më pas në një godin hoteli ku jetonin edhe emigrantë të tjerë shqiptar. Brunilda regjistrohet me emrin Suela Hyseni. E zonja e hotelit ishte një grua zemërgjërë që ndihmonte emigrantët në ushqime dhe veshmbathje. Ajo krijon një marrëdhënie të ngushtë miqësore me Brunildën, duke ndihmuar shumë, pasi ishte edhe shtatzën. Ndërkohë që Brunilda dhe Leonardi ishin në emigrim, babai i Brunildës nga meraku për të bijën, bën denoncim në policinë e Vlorës, me motivacionin se vajzën ja kishin çuar prostitut. Leonardi kthehet nga Italia në Shqipëri për të sqaruar të gjithë marrëdhënien e tij me Brunildën, edhe se të gjitha pretendimet ishin të pabaza. Nga përtej kufive, Brunilda lind vajzën e saj në Londër, por Leonardi s'mundi të shkonte dot. Të dy bien në dakordsi që vajzën me emrin Suela që lindi ta lënë në Londër për pak kohë sa Brunilda të kthehej në vendlindje. Pas afro 15 ditëve, Brunilda rikthehet në Londër për të marrë Suelën e vogël, por mëson se vajza ishte birësuar nga një familje angleze. Brunilda hap një gjyq për mosvoni në DNI nga asistentja sociale dhe pamiratimin e saj lidhur me birësimin e vajzës. Pas zhvillimit të disa seancave gjyqësore, Brunilda nuk arrin të marrë vajzën që e lindi më 4 mars të vitit 2000. Por afro 2 vite me radhë, kishte DNI për mënyrën se si rritej vajza e saj, por më pas nuk mundi të mësoj më asgjë. Sot, ai jeton në Vlorë, bashkë me Leonardin, me të cilin lindi edhe një fëmijë tjetër. Pengu i saj më i madh është vajza e birësuar në Angli, për të cilën nuk ka më asnjë informacion, edhe që sot është 18 vjeçë. Me pikëllimin e një nëne në kërkim të Suelës, Brunilda nuk ja fal vetes si mund t'i ta lindte vajzën që u birësua pa aprovimin e saj në shtetin britanik. Jemi rikthyer në studio me mua Brunilda Hajrulla. Mi mbroma. Përshëndetje. Mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjetë edhe ju. Do të jemi sonte në kërkim të vajzës tuaj. Por nuk jeni deri që më krijon të bija deri këtu. Por nuk jeni vetëm. Bashkë me ju ka ardhur dhe babai i vajzës, Zoti Leonard. Mi mbroma Leonard. Mi mbroma, përshëndetje. Mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjetë. Do flasim sonte për historinë, për lidhjen tuaj dhe në kërkim të vajzës tuaj. Por bashkë me ne është dhe psikologja Klorinda Serani. Mi mbroma. Mi mbroma. Mirë se erdhe në studio. Përshëndetje dashur. Do të jemi me këtë histori, do ta dëgjoni rrëfimin e kësaj nëne dhe babait dhe më pas do të dëgjojmë dhe komentin tuaj. Por mund të ndryni në çdo moment. Okay. Nëse keni diçka për të pyetur Klorinda, të falenderoj. Faleminderit dhe ju. Brunilda, do ta nisim historinë e jetës tuaj, ta rrëfejmë pak e nga pak në këtë studio. Si u njohët fillimisht me babain e vajzës, me Leonardin që e kemi sonte në studio? Në vitin 1997 njiheni me Leonardin. Dhe mësoni më pas lajmin se do bëheshit nën. Po. Por në këtë moment mësoni edhe një fakt tjetër, që Leonardi ishte i martuar dhe kishte një familje tjetër. Leonardi, një gojë e ti nuk më ka pobor në njështë të thoshte që ka qenë i martuar. Në përmjet shoqeve apo tafër me të mi, thuaj që është i martuar. Më thoshte gjithmonë kam qënë, i fejuar, i martuar, i ndarë, asnjëherë që të më thoshte që jam aktualisht i martuar. Si u ndjeve në momentin që mësove që personi që dashuroje kishte një familje tjetër? Normale, si çdo vajzë, çfarë prisja unë? Isha rënë dashuri me një djalë, çfarë prisja? Dhe së shpejti të bëheshe nën? Në falë, më ndërri... Po, Leonard. Atëre,
është e vërtet për çfarë tha Brunilda, që jemi njëjtur në 97-ën, gjatë saj kohe unë kam qenë i martuar, dhe më thot Brunilda, kam dëgjuar që je i martuar. I kam thënë, jo, nuk jam i martuar, jo, je, jo, si je, me pak lafe, ja ke më thënë, e mova. Do të një moment që vim prindrit e Brunildës në shpinë time dhe portën e hap ime shoqe, gruaja, që familia që kam. Yni, jati dhe jema, kur i shkoj të porta, më thonë, na pranon shpi, po, i tha shumë, yrën brënda. Tha, motra jote, tha, është kjo, tha, për zonjën time, i thash, jo, i thash, është familia ime, i thash. Atere më tha, mua është e kotë, tha, që bizetojmë, tha. Mu dhe tyrova, i thash, jo, mund të bizetojmë. Më thot, si dëllëm të muabet, mirisht të shkëpusim këto gjëra. I thash, po, i thash, janë të shkëputura. Këto muabet i kam bërë me tijatin e Brunës, në prezencë dhe të tijemës dhe të bashkëshortes. Pasaj jam takuar, se pata dhe një fatkesim e digjirë në Gjergjaj, pasaj jam takuar me Brunën, i kam thënë, këshu këshu jam darë me bëmantën. Por Bruna ishe shtatë zënë, në atë kohë? Nuk ka qenë shtatë zënë. Nuk ka qenë shtatë zënë. Nuk ka qenë shtatë zënë. Pra, e ke mësuar faktin që Leonardi ka qenë i martuar për para se të sidhe një jetë vajzën. Po, dhe që farë ndodhi? Masë se unë të thashë kisha dhe një fatkesi në familje, se më diqa gjaj, më vonë masë kanë kaluar 20-at, më ngritë më ndja për të iku në Itali. Dhe ishë i themë Brunës që unë po shkoj në Itali. Por i shkëputot mardhënjet, më thatë. Në momentin që i kam thënë që nuk do vazhdojmë më, kjo ndi e keqë. Të thash, gjatë sa kohën kisha dhe faktin e gjagjajt, vakisi kisha në shpi dhe nuk kisha më kohë që të takoja. Thjesht do me thëmë, takoj shimë rralë. Ju e donit në atë kohë Bruno? Pa tjetër e desha, do me thëmë, si qdoj i rikë shumë, po jo që do me thëmë, të arria në atë moment që të prisha familjen, këtës se kisha shkuar në mëndja. Po nuk mendove asë njerë për këtë vajzë? Po tani si, tani dhe unë nuk është e isha në një shumë i pjekur apo shumë i rritur, nuk isha i rritur për vete. Me gjitha të pikërisht gaboj dhe i kërkoj falje, dhe pikërisht për këtë, dhe më thënë, ka filluar kalvari i problemeve dhe i halëve, të flasë të mija dhe të familje simja. Basë kësaj, mi them dëshkoj në Itali. Okej, ti dëshkosh në Itali, po të pakten, një kujtim të dashuris time të parë, më thotë Bruna. Mund të më lejësh çfarë do, po të paktën një fëmijë. Shko, nuk është se do prish shtëpinë dhe kërkoj një fëmijë. E ka kërkuar vetë Bruna? Po, me insistimin e saj. Bruna, e keni kërkuar vetë, edhe pse e dinit që kishte një familje tjetër, e dashuronit Leonardin, po. Besoj e doni dhe në këto momente që ne flasim, dhe i kërkove... Jo, më falë, tani... Që ti ishte aji baba i fëmijëve të tu. Normal, I fëmijës. I fëmijës, i vajzës. Pra të imi mbledhur sot, në kërkim po, të vajzës. Dhe pikërisht, prandaj e mora dhe fjalën që nuk e lash Brunën. Sepse ka shumë emocione dhe e besoj. Në basë kësaj, unë shkoj në Itali. Po para, më falë, se gabova, para se të shkoja në Itali, Bruna bie 7 zane. Gjyshe, dikpu, një mosh e ca, diqka e tjilë, që sa po e kish marrë veç, kishë në 7 zane, gjera të saj natyra. E kështë e kërkuar këtë fëmi? Po, e donë, e dëshiron të Bruna? Po, pa tjetër. Po. Unë shkova në Itali, basë 2-3 muajsh, 2-3 muajsh më thotë që duat të vi dhe unë në Itali, sepse nuk është ty do të më pjesën edhe të shtatzanisë, të kjire gjera që... Leonard, e pjusim pak Brunon. Bruna, në momentin që ngellet shtatzan, pasi e keni kërkuar vetë këtë fëmi, si unë djenë familjarët e tu, nona, babaj... Nuk e dinin, pikërish, kjo këtu është historia, sepse nuk e dinin. Nuk e kanë ditur. Nuk e kanë ditur. Dhe Brunita, prandaj do në të largohesh nga Shqipëria që mos binde në sytë e prindrit. Po. Në kuptor? Edhe në kohën që vinë Bruna në Itali, unë e kam bajtur në atë kohë rreth 6 muaj, të më thënë... Dhe ka qënë viti 2000, mos gaboj, apo 99, viti 1999. Fundi 99. Sepse në viti 2000 ka ardhë një jetë vajzë, apo? Fundi 99. Dhe më thënë, 3 muaj që erdi Bruna i da, dhe 3 muaj e kam bajtur unë në Itali. Po kuptohet që... Kemi bashkjetuar bashkë 3 muaj. Po, kemi bashkjetuar bashkë. Gjatë tyre 3 muajve,
Dhe me dhe unë ergjia, po unë erzjia, po mendoja tani që kjo do vej 9 muajshe, pasaj duen lek për të lindu, për gjirat se natyre. Dhe unë kisha një djelë gjëgjaj që kisha në Angli të martuar me një Angleze. Leonard, pa dal aty, familia juaj, bashkëshortja juaj, ishte në djeni që Bruna do sidhe një jetë një vajzë dhe ndodhesh një italime të... Pikërisht. Se kisha lën familia në Vlorë. E mori vesh, ja kam thënë. Të vërtetën, ja kam treguar gjatë kohës që kam qenë në Itali, sepse u hapën dhe llafe që Narti ka marrë Brunën dhe e ka nxjerrë në rrugë në Itali. Pikërisht, se prandaj është dhe arsyeja pse u la vajza. Ja thash bashortit, i thash kështu kam bërë një gabim, çfarë ke bërë? Kështu i thash. Si reagoi ajo? Po tani si reagoi, nuk e priti mirë, më tha çfarë ke bërë, andaj këtej i thash moj, unë me Brunilin i kam dar gjërat që në momentin që do ketë do vi ky fëmijë në jetë, nuk do të kem asnjë lloj problemi për shkakun se ajo pretendon që mund të prish shpinën dhe të lidhe me të. Ne jetën tonë do ta vazhdojmë tash. Ajo i thashë do ta lidh jetën me atë fëmijë. Leonard, më fal çfarë bëj këtë pyetje. Po. Në kohën që dashuroj Brunildën, dashuroj edhe bashortën, të dyja njëkohësisht. Po patjetër. I doje të dyja. Po patjetër, për atë moment. Për atë moment. Dhe ndaj jetën mes dy grave. Shko, nuk është se tash familja është gjithë shëjtë dhe me atë mentalitetin shqiptar, nuk shkon asë një gjithë, dhe me thëmë majtas apo djatas, jo, unë tani për irë të Brunës apo të dikuj tjetë, unë do prish familjen. Kjo është e gjithë, pasaj unë dhe... Por nuk është dhe drejtë? Falja. Nuk është dhe drejtë, unë e pranoj për gabime që kam bërë. Që familja është e shenjë, po, dhe bashkë të dalësh aty në shtëpi? Më falë, unë dhe gruan nuk, familjen time që kam aktualisht. Nuk është puna se e mora me lajmësi e njëjta, e zura që 13 vjeqe. E dashurove? Pikëri, që 13 vjeqe, që në klasë të 7. Dhe do me thënë, në momentin që ka ndodhur... Por e tratëthove? Po, në gjëra që ndodhin. Tani, kjo ka ndodhur dhe nuk themi dhe. Nuk thejet më mbrava, pikëri, për këtë po them që... Me gjitha të... Dhe çfarë ndodhi në Itali me ty dhe Brunën? Duke parë që nuk po e shtyja dot më, duke ditur dhe që në Angli Djalë Xhaxhaj ishte i martuar me një angleze, dhe duke telefonuar, duke marrë vesh, më thotë më ore këtu, thotë kanë ardhur të gjithë, thotë janë paraqitur si kosovari, ndihmon se unë qaj allë për, do me thënë, gjendjen ekonomike që isha unë. Dhe, po, pra, se do vinde një fëmijë në jetë? Do vinde një fëmijë dhe s'kisha se si, do me thënë, ti ndihmoja. Më tha mua, pse nuk e dërgon Brunildën këtu, tha, e ndihmon shteti, tha, i jep shtëpi, asistent, tutje, tuta, prezentohet si kosovare, tha, dhe i thash, okej, okay, po sa mund të bëj rruga, nuk e di, lafosu aty poshtë në Itali, bëj mua bet me një italian, më thot, ti bëj një kartë identiteti dhe ta shoqëroj një mikesha ime, më tha mua, 1.500.000 lire, tha, tha, okej. Okay. Dhe njështë një Brunildën në Londër? Në Londër, marë gjilek boshtë, që i ashu kartën identitetit, lekët e rrugës, që unë nisë, deri Milano e shoqëroja, sepse unë jetoja aktualisht në Romë, deri Milano e shoqëroja, shoqëroja në Zvicër, nuk e di se si, dhe pasaj me kartën identitetit kjo, më të nusos. Interiarin e rrugës e di kjo, nuk është se... Leonard, për para se të mbrinte Brunilda në Londur, baba i saj ka bërë një denoncim në Vlorë për ju, po, dhe ju një këthyre në Shqipëri. Jo. Babai e kishë bërë denancimi që në momentin që kishë shikur Brunilda nga shpia. Brunilda, ti e kishë njoftuar familjen që po nisëshe drejt Italisë? Jo. Pra figuroje e humbur. E humbur. Në momentin që u larguat dhe nuk njoftuat. Nuk e more dot guximin, ti thoshe të vërtetën babaj dhe nënës. Më falë, kë, Brunilda... Am telefonuar kur kam bajtu në Itali, jam thënë që jam këtu. Pikërisht, dhe ke treguar dhe në personin me këje, besoj. Jo, i ka thënë që jam... Nuk i ke treguar babajt, po? Brunilda në atë periud, sa kam rritur në Itali, unë duke ditur, sepse më lajmërua në familja, në babaj dhe në naime, më thanë që këshu ka arti jati, ka për denancim, dhe që në aja është nuk është me muaj, gjeva, dhe ata. Nuk tërgove dhe tia. Por i thash kësaja që po që meriti një telefon të qëtësosh, dhe i mori një telefon, që në momentin që mbriti në Itali. Pa? Por që nuk figuronte Brunilda që ishte me mua, por u thoshte... Nuk tregua që ishit bashkë. Po, i thoshte jam në Milano, jetoj në një familje, mbaj një moshatare, grua plak. Me pak fjalë s'ka thënë të vërtetë në familje. Bas kësaj, pasaj... Ju e nisët në Londër, më thamë. E nisa në Londër. Dhe dëgjojmë tani Brunildën, që fa ndodhi në Londër të Anglisë. Brunilda, u nise në Londër. Po. Ku strahove fillimisht? Fillimisht, djali Gjëgjajt Leonardit. Më mbajti
2 ditë. Pastaj më drejtoj të këto socialet që prisni refugjatët. Atje më ndihmuan, më dhanë shtëpi, më dhanë edhe ndihma sociale si që kishte atere. E panë që unë isha 7 zanë. Sa muaj që ishe në kohën që më brite në Londër, prapërsisht? Isha 6 muajshe. 6 muajshe? 6 muajshe. Edhe pata një qikë privilegjin më të mëthë, që isha 7 zanë. Po? Erdi dita që do lindja vajzën, i kisha bërë gati të gjitha. Por nuk e mendoja që do. Ishin disa muaj përpara se të vinte kjo ditë, kjo pritje e ëmbël që erdhi në jetë vajza juaj më pas. Ato muaj besoj kanë qenë të vështira për ju. Në një vend të huaj, gjuha nuk e njihe mirë, e vetme. Nuk deri në atë moment nuk më kishte vajtur mendja që do ta bëja një gabim të tillë. Dhe isha e përgatitur që do ta prisja vajzën. Dhe kisha përgatitur të gjitha. I kisha marrë të gjitha masat. Pse për e kaq sakrificë të madhe për Leonardin? I kërkove të ishte baba i fëmijëve të tu. Nuk the të vërtetën në familje. U largove pa dinin e tyre drejt Italisë. Ka shumë e doje Leonardin? Normale. Sa të bëjë gjithë sakrificë? Nuk e mojë dotë. Së pëmë që a them. Sa vjetë që ke qënë në momenti që rende dashuri me Leonardin? Sa kisha mbaruar shkollën? 18 vjet. Shkollën e mesme? Shkollën e mesme. 18 vjet. 8. Besoj dashuria e parë dhe me sa shofe fundit për ju. Vazhdoni ta doni këtë njeri. Kjo ishte, s'ka tjetër. Nuk ka tjetër më për ju. Edhe pse ai ka një familje tjetër. Nuk ka lidhje me familjen tjetër. Ajo ka shtëpinë e saj. A i ka shpinë e ti, fëmijët janë, kjo në bashkon. Si janë marrëdhëniet e tua me fëmijët e Leonardit nga martesa e parë? Shumë të mira. Sepse kanë ardhur dhe ata? Shumë të mira. Janë ambientet e reportit, është vajza e Leonardit nga martesa e ti. Së bashku me djalin tuaj, se do të rrëfejmë, keni si janë edhe një djal me Leonardin. Po me bashorten e ti, si janë marrëdhëniet? Edhe me to janë shumë të mira. I ke kërkuar ndo njërë falje? Apo mendon që s'ke bërë gabim? Sot kemi arritur deri në ato pikë sa nuk e mendojmë më që ajo është bashkëshortja e Leonardit. Nuk e shikojmë me atë syrin që të themë që kjo është edhe nuk duhet të kemë distancë. Unë asaj besoj djalin që kam sjellë në jetë me Leonardin. Ajo në momente që unë kam mundësi ku ta qoj se jam në punë, ajo kujdeset për të. Edhe po të dëgjosh në këtë moment i thot të bishte nëna. Unë që se themi besoj fëmijën, nuk e mendoj fare që është bashkëshortja të Leonardit. Dhe më habit kur dëgjoj këto fjalë nga ju, këto marrëdhënie të shkëlqyer mes teje dhe bashkëshortes së Leonardit, sari do të realisht ta kuptoj Leonard? Pikërisht, sepse gjërat janë bërë reciprok, pavarësisht që faji kryesor dhe njeriu kryesor jam unë që kam shkaktuar dy plag, një kronë familjes time dhe një po dhe Brunos. Po fakti që dhe kam qenë i sinqerkore përveç se atij gabimi, që nuk falet, nuk kthehet mbrapa, nuk di se çfarë them, domethënë reston e jetës time unë jam munduar që domethënë çdo gjë të jem sa më i drejtë për drejtë, qoftë në familjen, qoftë me Brunildën. Të tregosh të vërtetën. Pikërisht. Dhe prandaj thash që në momenti që lindi vajzën në Angli, Brunilda, lafet kishin kohë që thueshin që Nardi e ka nxjerrë në rrugë Brunilden në Itali. Gjë që kjo në atë kohë ishte në Londër. Më vini na bere dhe ja thash, më tha mua, mos e vri mendjen tha se nuk dua të di tha se çfarë thuhet mbas krave të mi. I them Brunildes, po mirë, si dia bëjmë që të paktën të kthehesh në Shqipëri të takojnë njerë, prindit. Por, dale, të flasim sërisht me Brunildën dhe të flasim për pjesën e Londrës, aty ku erdhi një jetë edhe vajza. Atëre, ju mbritët në Londrë, që ndrua 2 ditë të kushuriri Leonardit, në pas u vendose në azil, dhe erdhi një jetë vajza. Ju kujtojnë ato momente? Si haroj kur. Sa ka qënë data? 4 mars. 4 mars, viti 2000. Nisen i drejt spitalit.
Marë fe pak. Jetoja në një shtëpi dykaçe që mbanin ata atëre për azilantët. Kisha një zonjë atje që më mbështeste shumë, e cila merrej me mirëmbajtjen e shtëpisë. Edhe datën 3 mbasdite, i thashë që nuk jam mirë. Më mori dhe më çoi në spital aty. Dhe kam lindur në mëngjes të nesërmen. Tam 7-5 minuta. Erdi një jetë vajza. Po. Shëndeti sa ishte? Shumë mirë. I dëgjuat të qarat? E pa keni marrë në krah? Po, pa tjetër. I vendosët dhe emri? I lash emrin që kisha. Sepse ju në Angli, në Londër, keni mbajtur emrin Suela Hyseni, nga Kosova. Të shumë shqiptarë në atë kohë që shkonin në Londër dhe hiqeshin si kosovarë për të përfituar letra. Të njëjtin gjë keni bërë dhe ju. Edhe vajzës tuaj i vu të njëjtin emër. Po. Suela Hyseni. Pse të njëjtin emër? Sidoj që të vim punën, të paktën ta mbaj mend që unë i lash emrin tim, pavarësisht se ai nuk kishte emrin. Atësin, mamësin, edhe të sakt. Atë ditë në spital. Të sakt, mamësin nuk e ke dhënë sepse vetë një ishte me emrin Suela. Po. Po atësin, emrin e Leonardit e ke dhënë? Jo, në atë kohë unë prezentova sikur ishte një aksident në luftë dhe në kela shtatzane. Por pasi unë u bëra pishmend dhe unë kam treguar historinë time, i kam thënë që unë nuk jam Suela, jam Brunilda, dhe jam nga Shqipëria, nuk jam nga Kosova, i kam thënë që baba i fëmijës tim quhet Leonard. Edhe të gjithë të vërtetën time. Por momentin që erdhi në jetë Suela, vajza juaj, njoftuat Leonardin, besoj. Pa tjetër. Leonard, si e pritet i këtë lajm? Besoj dhe ti prisje nga dita në ditë që të vinte një jetë këtë fëmijë. Po sepse të gjithë sakrifice që bërëm me qëllim që të shkonte Brunilda për atë, u bë që këtë fëmijë të vinte sa më mirë në jetë, ishte sa më mirë. Plus që me Brunilda e kisha lënë që në momentin që do bëhesha dhe o mirë, do shkoja dhe unë atje. Që ti mbështesja, do vetëm deri në një farë kohë, pra aq kohë, sepse unë ikja dhe vija. Po që do me dhenë, rria 6 muaj për shumë unë edhe via poshtë, i ka prapë lartë. Dhe më ndodhi që në momenti që u lindi vajza, kthehem për herë të parë në Shqipëri. Edhe shikoj, dëgjoj në përblor që në ardi këshu këshu, ka të djenë rrugë, gjyra të cenë atyre, i them, Brunidët, më thamë akome me këto më apete, vajza s'kisha as 2 ditë që kishtë lindur. Por se qëfar ndodhi me vajzën? Do të ndjekim vetëm pas pak, se ka ardhur momenti të ndjekim një hapësirë publicitare. Pak publicitet dashumish dhe rikthehemi në studio.